Doja të përgjigjeshi të shkurt, se po arrim në limitet kohore. Kur mendoni se hapet përfundimisht shoqëria, do mbyllet kë procesi i karantinimit? Shikoj, është një gjë që askush nuk e parashikon dot në këtë moment, sepse është një gjë e re që nuk e njohim 100% të virus. Njohim disa të veçanta të tij që i paraqitin simptomatologji veç asaj klasike së gripit, siç mund të themi që ishte humbja e nuhatjes ose shenja të tjera partikulare që dihet që i ka bërë vetëm ky virus. Po shohim në vende të tjera siç tash pak më parë që Gjermania i hapi më shumë masat e lirisë, por ka një shtim të numrit të infektuarve, nga 0,7 po mbrin në 1, Suedia në të njëjtën mënyrë, Rusia tani në të njëjtën mënyrë po detyrohet të marrë masa më drastike, kështu që Amerika po e shohim më së miri, domethënë çfarë shtrirje mori të mos. Është e duhur kjo që po bëjmë ne apo ndoshta po ngutemi? Kjo hapje që po bëjmë ne po e bëjmë të kontrolluar, që do të thotë e hapim për 2 javë duke liruar disa nga masat që thamë. Do të hapet maturat, zonat e gjelbra, bashkitë që do të kenë në kontrol. Në qofë se mbas 2 javësh, ne nuk do të kemi, një rritje të infekcionit, por në qofë se rritja nuk është jashtë kontrolit, do të thotë, mos kemi një numër pacientë që ashtë matë sa të na bi populojnë spitalet, që mos të jemi në gjendje të përgjigjemi pacientëve, atëre shtrëngohet. Në qofë se ky numër nuk arrin dhe unë mendoj që nuk do të arri, do të ketë lirim të masave të tjera, ose të bizneseve të tjera, ose të aktiviteteve të tjera. Dhe mendoj këto 2 javë janë vendimtare. Por kjo varet shumë jo vetëm nga vendimet që marrim ne, po dhe nga respektimi i masave që njerëzit që do të dalin të respektojnë. Për shembull, ajo është vendimtare. Por duke parë, mendoj që është, si mund të thuash, si sezon i qarkullimit të virusit drejt një periudhe që zakonisht në ato 150 ditë virusi fillon ka fillimin, maksimumin dhe uljen dhe zhdukjen e tij, ne jemi drejt asaj periudhe. Rritja e temperaturës në një farë mënyrë ndikon në dizaktivizim dhe uljen e virulencës së virusit. Duke parë që ka disa karakteristika veç asaj që thas të simptomatologjisë, është për të çudit, për shembull rasti im, un pata bashkëpunëtor të mi të ngushtë që ditë për ditë isha me ta, dolën negativ. Kështu që janë disa nga gjërat që nuk i njohim pse-n, ose për shumull tek femrat është më i ulët infeksioni, ose mos shfaqje e smundjes. Tek fëmijët e shofim që ka një simptomatologji shumë të letë. Në Shqipëri kemi pasur rreth 32 raste tek fëmijët, nga të cilët asnjë nuk u paraqit në spital, por u kap si rezultat i ndjekjes epidemiologjike. Ishin prindrit ose dikush nga familja, u bë tampon i dolën pozitiv. Shumica e atyre nuk shfaqen as simptomatologji. Pra janë disa veçoritë të këtij virusi që nuk i njohim. Ne nuk duam që të na dalë nga kontrolli numri i të infektuarve dhe të smurve. Sepse po na dolë nga kontrolli dhe po të kishim sot një rezultat me 300 të vdekur, do të flisnim ndryshe. Kështu që unë e kuptoj shumë mirë anën ekonomike, anën sociale, na mungojnë të gjithëve lirit. Dhe për ne nuk është thjesht kur duam të marrim një vendim që t'i japim okay-n po apo jo. Sepse ka të bëjë dhe me jetën tonë, ka të bëjë dhe me aktivitetin tonë, ka të bëjë me çdo gjë. Shoqëria është një marrëdhënie ndërsjellë midis të gjithë pjesëtarëve të këtij komuniteti, nuk është thjesht e disa personave. Kështu që mendoj që do të jetë nën kontroll situata për gjithë ato arsye që thash. Plus asaj ne kemi edhe një popullsi me mesatare më të rrezë sa vendet që patën një tragjedi kaq të madhe. Këtë e dim shumë mirë. Kemi dhe zakone të tjera që nëse Italia dhe Spanja kryesisht moshat e rritura ose pleqti kanë në Brazilë, ne i kemi në banesë. Kanë një kujdes më të madh. E shumë faktor të tjerë.